Me emrë në Allahut, më shiruosit, më shirëbërësit. I madhruar është a që në dorën e fuqisë të ti është i tërë sundimi dhe a ka fuqim i shdo send. A është që kryoj vdekjen dhe jetën për t'ju provuar se cili prej prejush është më vepër mirë, a është nga njësi më katë falësi. është që kryoj shtatë që i palë mbi palë, në kryimin e më shiruosit nuk mund të shosh ndonjë kontrast, andaj drejto shikimin se a e në do një mandej her pas here drejto shikimin e shikimi do të kthehet te ti i përulur dhe i molisur ne qiellin më të afërt e kemi zbukuruar me kandila yje ndriçuese dhe ata i kemi bër gjuajtës kundë djajve të cilave u kemi përgatitur dënim me zgjar shumë të madh dënimi në xhehenem është edhe për ata që nuk i besuan Zotit të tyre sa vent i keq është ai kur të hidhen në të ata do t'ja dëgjojnë ati ushtimën e a i vlon. Ga zemërimi, a i gati të soptohet, sa her që hidhet në të ndonjë turm, roje i pyet, a nuk ju pat ardhur juve ndonjë pejgamber qortuës. Ata thonë, po, na erdi pejgamberi, po ne e përgënjështruam dhe ne u thamë, Allahu nuk shpade asgjë, e ju nuk jeni tjetër vetëm se një humbje të madhe. Dhe thonë, Si kur të kishim dhe gjuar dhe pasur mend, ne nuk do të ishim ndër banuosit e zjarit. Pra, i pranojmë mëkatet e veta, banuosit e zjarit qofshin lergë mëshires. Ata që papar i fiksohshin zotit të vetë, për ta ka falje dhe shpërblim të madhë. E, ju fshiknje ose thonje fjallën tuaj haptas, a i ska dushim se e di që ka fshiknje në zemra tuaja. A nuk e di a i që ka krejuar, kur dhjetë si a i dhe përton në thëllësit të sekreteve i nje kholësit. A i është që juve toku nua bëri të përshtashme, andaj esni në përpjes të saj dhe shfridzoni begatit e ti, me që vetëm të a i është e ardhmeja. Au garantuat ju prej ati që është në qjedh, që të mos ju fshafit, të mos u lëshoj toka kur të dridhet. Au garantuat ju prej ati që është në qjedh, që të mos lëshoj këndër jush në do një stuhime rebesh kurësh, e pra do të kuptoni se si është ndëshkimi im. Edhe ata që ishin para tyre përgën por qëfar ishte dënimi im. A nuk i shikuan ata shpezet për mi ta krah hapur dhe kur krahit i palojnë, ato nuk i mban në ajer pos fuqi plotit. A i është që shdo asen e dhe e di. Kush është ajo ushtri juaja që do të ndihmoj pos më shiruasit? është e vërtet se jo besimtarët gjende në një mashtrim të madhë. Kush është aji që ju u shqendë, po qësa aji u andërpret furnizimin e vetë? Jo, askush, por ata vazhdojnë me arogancë e kundërvënje. është me ju dhezuar aji që jecen i përmbysur me fytyr në tokë, apo aji që jecen në pozicion qëndruas rrugës e drejtë. Thuaj, aji është që ju kryoj, ju dhroj të dëgjuarit të parit dhe mendjen, kurse pak po falendroni thuaj, a i është që ju kryoj e ju shumoj në tokë dhe vetëm të i do të të bohojni. E ata po thonë, kur do të se ndërtojt kjë premtim po që se jeni të vërtet? Thuaj, ata i di vetëm Allahu e unë jam një qortuat që ju bën me dje. Kur të shojnë atë gjehenimin se po u afrot, fytyrat e atyre që nuk besuan u shumtohen dhe u thuët, kjo është a i që ju e kërkonit sa më shpejt. Thuaj, më tregoni pra, nëse Allah më merr shpirtin mua dhe atyre që janë me mua, ose na mshiron, kush do të mbrojë jo besimtarët për një dënimi të mundimshëm? Thuaj, ai është mshirohësi, atij i kemi besuar dhe vetëm tek ai jemi mbështetur, kurse ju do ta kuptoni se kush një mend është ai i humburi? Thuaj, më tregoni, nëse uji juaj humbet në tharrësi, kush do t'ju sjell ujë mbi tokësor burimor? me emrin në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. Nun betohem në pendën dhe në atët që ka shkruajnë. Ti me dhuratën pejgamber e Zotit tënë nuk je i, i qmendur, dhe se ti pa dyshim do të kesh problem të pandër prer. Vërtet, ti e në një shkall të lartë morali. Më vonë ti do të shosh edhe ata do të shojnë, se cili prejush është i qmendur. Ska dyshim se Zoti i Yt është ai që e di më së miri se kush është ai që ka humbur për rrugës së Tij dhe ai di më së miri për të udhëzuarit. Andaj ti mos u pajto me gënjeshtarët. Ata kanë dëshirë që ti të bësh lajka. Mos e respekto as kë që betohet shumë dhe është i poshtër. Që është përgojuës e bën fjalë ndër njerëz. Shumë kopras ndaj rrugës së mbarë i pa frenuashëm më katar. Që është shumë i vrashtë më në fund edhe kopil nuk i dijet baba. Mos e respekto vetëm se ka pasur e djem. Kur ati le zona jetet tona a i thot, legjenda të të parëve. Ne do të dëmkosim atë në turi në hund. Ne i sprovuam ata me kasit, si kurse i kemi pas sprovuar pronarët e kopshtit, kur u betuan se do të vjelin atë herët në agim. E nuk than kur u betuan në dasht Allahu, inshallahu, e sa që në fjetur atë kopshtin e goditi një belan nga zotë i ytë. Dhe a i gdhiju si të ishte i vjel, ata në mëngjes të rritni një njëri tjetrin, grihuni një herët të prodhimet e tuaja nëse doni t'i vilni, dhe ata vajten duke përshpëritur në mes vete të mos i dëgjojnë kush, të mos lejojnë të afrohet sot në të asnjë i varfër. Dhe vazhduan herët në atë qëllimin e përcaktuar të tyre. E kure pan atë, thanë, s'ka dushim ne kemi humbur rrugën. Jo, ne nuk kemi humbur rrugën, por pas kemi mbetur pa të, a i me maturi për tyre tha, a nuk ju thash përse nuk e përmend një zotinë, Atëhera ta thanë, i pa fajshëm është zotë hynë, ne ishim të pa Dhe u këthyen e po e qortën njëri tjetrin. Thanë, të mjerët ne, vërtet ne ishim jashtë rrugës. Shpresohet se zotë hynë do të nazëvencoj me ndonjë edhe më të mirë sa i, ne në të vetëm të zotë hynë bajmë shpresën. Ja, kështu do të jetë dënimi i mekasve, dërsa dënimi i botës tjetër do të jetë shumë më i ashpër si kur të jenë që e kuptojnë. Êshtë e sigurët se për të devotshmejt do të kjetë të zotit tyre kopshte të begatshme. A do t'i bëjmë kriminele të barabart me muslimanët? Që është me ju si gjukoni ashtu? A mos keni ndonjë liber e prej saj mësoni? E ju do të keni atje qka të dëshironi? A mos keni ndonjë zotim të fort për nesh që vazhdo në diri në kiamet, se do të arrini atë që dëshironi? Pyjeti ata se cili është prej tyre që u garanton atë. Apo ata kanë ortak, zota, që u garantojnë pra letësje dhe në ortakët e vetë nëse e thonë të vërtetën. Përkujto, ditën, kur ashtë përsojt që është ja diri në kulmë, në kiamet, e ata do tëftohen për të bërseshde, po nuk mundën. Shikimet e tyre janë të përullura dhe ata i kaplon poshtërimi, kur djetë se ata kanë qenë tëftuar të bëjnë seshde sa ishin të shëndosh e ata talëshin. Pra më le dhe ata që e mohojnë këtë kuran, ne do të afrojmë ata dal nga dal të dënimi pre nga nuk presin. Dhe atyre unë uja pa fatë, sepse ndëshkimi im është shumë i fortë. A mos kërkon ti pre tyre shpërblim e ata janë të ngarkuar me dhenjetë a mos të ta është e fshekta e lefi mahvullit, e ata pre aty trumbetojnë se janë të mirë. Po ti bëhu i drueshëm dhe caktimit të zotit tëndë, e mos u bëhë si a i peshkut në kohën kur pa thirur zotin dhe ishte i lefosur. Si kur të mos i afroj ati më shirë nga zotit i ti, do të hidhe në shkretetir i demoralizuar. Po zotit i ti e bëre atë të, të zgjedhur prej të mirëve, e ata që nuk besuan gati sa të shduken me shikimet e tyre kur dëgjuan kuranin e nga inati than, a i është i mirë. Po a i, kurani nuk është tjetër vetëm se këshil për botën e njerëzve e të gjinëve. Me hemën në Allahut më shiruosit, më shirëbërësit. Momenti katastrofës së përgjithshme, kiameti. Qështë kiameti. Qëka të mësojë ty se qështë kiameti? Themudi dhe Adi përgënjështruan tronditjen kiametin. Sa i përket Themudit, ata u shkatruan me krisnë të të mërshme, dërsa Adi është shkatruar me një erë të forë të pakufishme. Ate a e lëshoj këndër tyre 7 net e 8 ditë resht, kur shikje njerëzit në to të rëzuar si të ishin trupa hurmasht të zgavruara. A e shaj për tyre ndonjë që kam betur, Erdi faraoni dhe ata që ishin para ti si dhe të përmbysurit, fshatrat e popullit të lutit me pun të gabuara. Ata kundështuan të dërguarën e zotit të tyre, e aji i dënojë ata me një dënim edhe më të malë, prej dënimeve të më pashëm, pasi që u i patë vëshuar në ju bartëm në anije. Për të bërë atë në gjarje, për kujtim për ju dhe për të arruajtur atë veshët që jam për kujtuas e kur të fryet në sur një e frym, dhe të ngrije toka e kodrat e të mëshoj njëra tjetërs me një të goditur. Në atë kohë ndol e vërteta kiameti, e qi edhe qatë psa i atë dit është i raskapitur, dhe engjit që ndrojnë në skajet anët e ti, e atë dit, tet engjit e bartim i vete e arshën e zotit tëndë. Atë dit ju do të ekspozoheni para zotit, duke mos mbetur në asnjë as një sekret juaj. Kujti i pet libri i vet nga e djata e ti, a i do të thot, o ju, që, ledzoni e librin tim. Unë kam që i bindur se do të jabë logarin time, dhe a i atëher është në një jetë të kënatshme, në një gjennet të lartë, e pëmët i ti i ka krejt afer, e thuët Hani e pini shishëm, nga se në ditët e kaluara ju e përgatitët këtë. Dërkaq, kujt i jepen libra të veta nga e majta, a i thot, o mjeri unë, të mos më jepi fare libri im, dhe të mos di shafares se s'ka është logaria ime. Ah, si kur të kishtë e qena jo, dekja e parë, më barimi për mua, pasuria ime nuk më bëri fare dobi u hoq për me e zhdo kompetens imja. U thuot zebanive, kapni atë vënja prangat, pastaj atë shtinje në gjehenem. Mandej, lidhë në atë me një zingjirë të gjatë 7-10 kutë. Pse a i ka qenë që nuk besoj Allahun e madhëruar. A i nuk nëziste për ti ushqyër të varfërit. A i sot nuk ka këtundo një mikë as ushqim tjetër përveç të të shplarave, që atë nuk e ha kush pos më katarave. Pra unë betohem në atë që e shihni, edhe në atë që nuk e shihni, se më të vërtet aji, kurani, është fjal e zotit që e ledzoni dërguar i ndershëm. Aji nuk është fjal e ndonje poeti, po ju nuk besoni. Nuk është asë fjal e ndonje faltori, po ju nuk besoni është zbritje për Zotit të botëve. Si kur të trilon të aji, Mohamedi për ne ndo një fjalë, ne do të kapim atë me fuqin tonë, e pastaj do t'ja këput një mati arterin e zemrës. Askush për jush nuk do të mund të ndërhynte për mbrojtjen e ti. A kurani, është këshit për të ruaj të rritë. Ska dushim se ne dim që prej jush ka që e përgënjështrojnë a i Kurani një mend do tjetë dëshprim për jo besimtarët. A i është e vërtet bindëse. Andaj t'i lartësojnë nga të metat zotin tënë të, të madhëruar. Me emë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. Një lutu se kërkoj dënimin e pashmangëshëm. Për jo besimtarët, atë dënim s'ka kur që mund të ndalë a i dënim vjen nga Allahu pronari i shkallëve të larta në qiej. A ti në gjitën e dhe shpirti Gjibrili në një dit që zgjatë 50.000 vjetë, ose lartësia atyre shkallëve është 50.000 vjetë. Ti pra durome një durim pa në të mirë. Atyre u duket a i largë, kurse neve a i na duket aferë. Dita kur qjellet të bëhet si kallaj ka i shkrirë, kodrat të bëhen si leshi i lenurur, dhe asë një mik nuk pyët për mikun. Edhe pse ata shien dërmjet vete edhe njëjen po ikin për njëri tjetrit, kriminelli dëshiron si kur të kishtë paguar dënimin e asaj dite me bite vetë, dhe me grua në vetë dhe me vëllajin e vetë, edhe me të afërmit e ti që aji të ata mbështete i, edhe me kretë që ka në tokë e vetën të kishtë e shpetuar, Jo, kushtësi, ajo, para është lëdha flaka emëri gjehenemit, është që heq ka pakët e kokës, që e thëret tërheq për vetës atë që është zbrapsur e larguar për besimit, dhe që ka tubuar pasuri dhe e ka ruajtur pshehur, është e vërte se një riu është i prirur të jeti pa durueshëm. Pse kër e godit në një keqe, a janë kodë se te përmi, dërkeq, kër e gjenë e mira, a i bët te kopratës, përveç atyre që falen, të cilët janë të rregullt në faljen e namazit të tyre. Dhe ata që në pasurën e vet kanë dhënë një pjesë të caktuar për lypsin dhe për nevojtarën që nuk lyp. Edhe ata që e besojnë bindë shumë ditën e gjykimit. Edhe ata që i frikësojnë dënimit nga Zotit i tyre. Sepse është e vërtet që nuk ka shpëtim për dënimit nga Zotit i tyre edhe ata që janë ruajtur prej punëve të ndyra amorale. Me përjashtim ndaj grave të veta dhe ndaj robreshave që i kanë në posedim, ata nuk qortohen për to. E kush kërkon përveç tyre të tillët janë të shfrenuar, meritojnë dënim. Edhe ata që janë besnik ndaj amanetit që është besuar dhe ndaj premtimit të dhënë. Edhe ata që dëshminë vetë vet e zbatojnë, nuk e mohojnë, nuk e fshehin edhe ata që janë të kujdeshëm ndaj rregullave të namazit të tyre. Të tillët janë në xhenete dhe janë të nderuar. Qërt me ata që nuk besuan dhe zgjasin qafat nga ti. Ulen në grupe në të djath e në të majtë teje. A dëshronët se cili prej tyre të hyjë në gjennetin e begatëshëm. Kurse si, ne i kryuam ato nga jo që ka ata e dinë pra betohem në Zotin e lindjeve e të përëndimeve se ne kemi fuqi. Të zëvencojmë me më të mirë se ata dhe ne nuk mund të nëndalë kush para. Po të lëri ata të zhyten edhe më thellë në të kota dhe të dëfrejen deri që të balafachohen në ditën e tyre që po u premtohet. Ditën, kur duke ungutur, dalim për vareve si kur ungutëshën të idhujt me shikimet dhe tyre të përullura i ka kapluar poshtërimi, ajo është dita që ka qenë premtuar. Me emë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. Ne e dërguam nuhun e populli vetë dhe i thamë, tërhi që avrejtim popullet tënë para se ata të godas dënimi e rëndë. A i tha, o populli im, unë jam i dërguar të ju, jam i qartë, Adhroni Allahun, kini frik për ti dhe mua më dëgjoni. A ju fal juve nga më kate dhe u avashton jetën deri në një afat të caktuar, pa u dënuar, e kur të vi afatit caktuar për Allahut, a i nuk shtyet për më vonë, nëse jeni që e dini. A i tha, o Zoti im, unë e thira popullin tim natën e ditën. Po thirja ime vetë mua shtoi i kjenë dhe saher që unë i thëritja ata për të falur ti mëkatet, ata i vëni ngishtat e tyre në vesh dhe e mbuloni kokat me teshat e tyre dhe vazhdonin atë të tyren me një mendimalësit të fort. Pastaj unë i kam thirur ata haptazi. Pastaj unë thirje në ua drejtoja atyre haptazi e shumë her edhe fshehurazi. Unë u thash kërkoni falje zotit tuaj sa i vërtet fal shumë. A ju lëshon nga që edhi shime bëllëk. Ju shumon pasurin dhe fëmijet, ju bënd të keni kopshte dhe ju jep lumejnë. Qështë me ju që Allah nuk ishprekni madhrin që e meriton. Krua i ju kryoj në disa etapa. A nuk i keni parë se si Allah u kryoj shtatë palë qëjë në kate. Dhe në ta hënën e bëri dritë, djedhën e bëri ndryquësë dhe Allahu u shpiku juve pre tokës i bim. Pastaj ju këthen në të pa dushim ju në zjerë sërish. Allahu juve u a bëri tokën të shesht, që në për të të esni rrugëve të gjera. Nuhu tha, Zotë im, ata më kundështuan, ata shkuan pas atyre, pas anikëve, të cileve pasuria dhe fëmijët e tyre, vetë mu ashtuan dëshpërimin dhe ata, pasanikët, u kurdisën atyre kurthe shumë të më la. Dhe u thanë, mos braktisni zota tua i kurse si, mos braktisni vedan, as suvan e je gurthin, je uken e nesren. Dhe ata i bënd të humbër shumë sish, e ti, zullum qarëve, mos u jep tjetër, por vetëm humbje. Përshkaktë më katëve të tyre, ato u përmbytën dhe me njerë u fotën në zjartë dhe ata, përveç Allahut nuk gjetë ndihmëtar. E nuk hu tha, o zoti im, mos lëmbi tok asni nga jo besimtarët. Sepse nëse ti i lë ata, robërit tu do t'i humbin dhe prej tyre nuk lin tjetër vetëm të prishur e jo besimtarë. Zoti im, më fal mua dhe prindërit e mi dhe ata që hynë në shtëpintime duke qenë besimtarë edhe besimtarët e jo besimtarët dërsa jo besimtarave mos ushto tjetër vetëm dëshprim. Me emrë në Allahut më shiruosit Thuaj, më shpalët se një grup i vogën nga gjinët i vuri veshën dhe të gjojë kuranin dhe kur u këthujen të të vetët, thanë, ne kemi dëgjua një kuran që ma hnitë. Që u lëzën në të vërtetën, andaj një i besua ma dhe zotit tonë, kurse si nuk do t'ja shëqërojmë më askë, dhe se lartësia e madhruar e zotit tënë nuk është që ka as grua as fëmi. Ska dushim sa i me ndje lehti jonë fliste të pavërtetë ndaj Allahut, Dërsa, ne kemi pas me se as njerëzit, as gjinët nuk flasin nga njështra për kitazi Allahun. Dhe se ka pasë e bura pre njerëzve që kërkonin dim për disa disat gjinëve dhe ashtu u ashtonin atyre edhe më shumë arogancen. Dhe se ata njerëzit kanë menduar si që keni menduar edhe ju, sa lo nuk ka për të rinjallur as kë. Dhe vërtet, ne kemi hulumtuar të arim qedhin, po atë e gjetëm për plotë roje të forta dhe me shkëndia zjarit që diegë. Dhe ne më par hulumtonim në vend vështrim për të të gjuar, e kush përpichet të dëgjoj tash ajhas në pusin e shkëndia se zjartë. Ne nuk e dim se me këtë përgatitje të qedhit, është për qëllim ndonjë e keqe për ata që janë në tokë, apo Zoti i tyre dëshiron që ata të udhëzojnë. Është e vërtet se për ne ka të mirë, po ka edhe që nuk janë as të mirë, sepse ne kemi qenë në ndërtime të ndryshme. Dhe ne kemi qenë të bindur se Allahut nuk mund t'i shmangemi në tokë, as nuk mund t'i shpëtojmë ati duke ikur. Dhe ne, sa po e dëgjuam undëzimin, kuranin, i besuam ati, e kush e beson zotit të vetë, A i nuk i frikso ndo një dënimi e as ndo një padrejtësie. Êshtë e vërtet se pre nesh ka besimtar, musliman, dhe pre nesh ka që janë jashtë rrugës, jo besimtar, e kushe pranojë islamin të t'i dhëtë mësyn rrugën e shpëtimit. Dërsa ata që lëshuan rrugën, ata u bën lënd e gjehenemit. Si kur ata i dhujtarët t'i përmbashen rrugës e drejtë, ne do t'ju lëshonim atyre uj me bollëkë për të sprovuar me të, e kush i ja kthen shpinën adhurimit ndaj Zotit të vet, ai e shpi atë në vuajtje të, të padurueshme. Dhe mua më shpallet, e vërtet xhamit janë veçantë për të adhuruar Allahun, e mos adhuroni në to as tjetër me Allahun. Dhe se kur i ngrit robi i Allahut të adhuroj atë, ata gjinët ose i dhujtarët, gati hipnin njëri mbi tjetrin për të dëgjuar. Thuaj, Unë dëshëroj vetëm zotin tim dhe ati nuk i bëj as një shok. Thuaj, unë nuk kam në dorë që t'ju lërgoj dënim as t'ju s'jellë dobi. Thuaj, është e vërtet se mua nuk më mbron as kush prej dënimit të Allahut dhe përveç ti unë nuk gjejmë bështetje. Nuk kam në dorë tjetër përveç kumtimin prej Allahut dhe përveç shpalljeve të ti. Kush e kundrështon Allahun dhe të dërguarën e ti, e ti është zjarë i gjëhenemit, aty do të jem përgjithmonë pa mbarim. Derisa kur ta shohin atë që u premtuat, atëherë do të kuptojnë se kush është më i dobët në ndihmë dhe më i vogël në numër. Thuaj, unë nuk e di a do të jetë afër ajo që u premtuat apo Zoti im do ta atë shumë. A i është që e di të fshekten, por fshesin e vetë nuk i zbulon askujt. Me përjashtim të ndonjit dërguari që a i do, a të bot a i vëroje para dhe prapa ti, kur i shpalë fshetsin. Për ta ditur, për të dukur, se ata kanë kumtuar shpalljet e zotit të tyre, dhe sa i ka përfshi atët te ata, dhe a i e di sasin e shdo gje që e gjiston. Me hemë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. O ti i mbësht tjel. për falje natën përveç një pjeset e vogël të saj, gjysmën e saj ose diç më pak se gjysmën. Ose shto diç prej saj dhe Kur'anin lexoje me vëmendje. Ne do të shpallim ty fjalë të rënd, të madhe. Es ka dyshim se aktiviteti natës është fuqizues dhe fjalë më e qartë. Vërtet, ti gjatë ditës ke angazhim të gjatë, të madh. Po ti përmendë Zotin tënd dhe plotësisht përkushtoj atij. Zoti i lindjes dhe i perëndimit nuk ka zot tjetër vetëm ai, pra atë merr për mështetje. Dhe ki durim ndaj asaj që të thon dhe largoa atyre i matur. Dhe më le mua për ata gënjeshtarët pasanik dhe jepu atyre pa kafat. Se me të vërtet të ne ka pranga e zjarë. Edhe ushqim që nuk gëlltitet edhe dënim të dhemshëm atë ditë kur toka e kodrat të dridhen, e kodrat bëhen rrë rëshqit se. ne dërguam të ju të dërguar që dëshmon kundër jush, ashtu si që pa të edhe të faraoni të dërguar. E faraoni e kundushtoj të dërguarin, andaj ne i dham ati një dënim të rënd. Nëse ju mohoni, si do të mbroni në një ditë që fëmije do t'i bëj pleq, atë ditë që edhe do të qatë dhe premtimi i ti do të realizohet. Këto janë një përkurtim qortuos e kush do a je zgjadh rrugën për të zoti i vetë. Zoti yt e di se ti dhe një grup e atyre që janë me ty kaloni në adhurim më pak se 2/3 të e natës ose gjysmën e saj e 1/3 e saj. Allahu e di gjatësinë e natës dhe të ditës dhe ai e di ti që ju nuk do të mund të përmbani asaj, andaj u lehtësoi juve pra falnu duke lexuar Kur'an se t'ju vi më lehtë për namazit. A i e diti se nga ju do të kjetë të semur dhe të tjeret që gjallërojnë në për tokë, duke kërkuar nga bagitit e Allahut e dhe të tjerë që luftojnë në rrugën e Allahut, pra falnu dhe lezoni se të jetë më letë për ti dhe kryenen me regull faljen, jep në zëqatin, huazoni, jep një sadaka, për hirtë të Allahut hua të mirë, se qka të përgatit një për vetën tuaj për të mirave, atë do të gjeni të Allahu edhe më të mirë dhe shpërblim më të malë e kërkon një falje për Allahut, se Allahut është më katë faljes më shiruas. Me emë në Allahut më shiruasit më shirëbërësit. O ti më grihu dhe tërhiqu vëretjen duke i thirur dhe madhëroj zotin tëndë, dhe roba tua i pastroj, dhe të keqësë ndyrë largohu, dhe mosë mburë me atët që jep e të duket shumë, dhe për hirë të zotit të nduro, e kur të fryet në sur, atëherë ajo ditë është e vështirë, për jo pisimtaret është jo e lehtë, ti më le mua dhe atë që e kryoat të vetë muar, dhe bëra këtë pasurit të madhe, e bëra edhe me djem që i ka me vete, dhe unë i lash në disponim të gjitha mundësit, e aji lakmon që t'i shtoj edhe më tepër. E jo, se aji vërtet ishte mohuë i si fakteve tona. atë do të ndrydi me një dënim të rënd e të paduroshëm. Pse aji shumë mendonte radhite e përgatiste për kuranin. Qofti shkatruar, po si përceptonte. Prap qofti shkatruar, po si përceptonte. A i sërish të dojë në mendime, pastaj mrolej dhe bëhej edhe i vrasht. Pastaj ktheu shpinën me mendje madhësi. E tha, "Ky Kurani nuk është tjetër vetëm se magji që përcjellet prej të tjerëve. Ky nuk është tjetër përveç fjalë njerëzish. E un atë do ta hedh në sekar. E ku e di ti se çka është sekar?" Ai nuk lësen të mbetet pa e djegur a jeshtë që u aprishë dhe u anëzim lëkurat. Bikqyres mbi të janë nëntë mdhjetë. E mikqyres të zjarit, ne nuk bëjmë tjetër përveç engjive dhe numrën e tyre të përmendur në kuran, nuk e bëm për tjetër, por vetëm si sprov për ata që nuk besuan, e që të bindin ata që u është dhenë libri, e atyre që besuan të shtohet besimi, e atyre që u është dhenë libri dhe besimtare të mos kënë dyshim dhe ata që zemrat i kanë të semura dhe jo besimtarët të thonë, ka të Allahu me këtë shembul. Ja ashtu, Allahu e lëtë të humur atë që do, e ushtrin e Zotit tënë nuk e dikush posa ti, e aji se kari nuk është tjetër vetëm se një përkutim për njerës. Jo, nuk është ashtu pasha hënën, edhe natën kur të tërhiqet, edhe agimin kur agon. Ska dushim se aji se kari është një nga belat më të mëdha, është të vërrejtje për njerës. Pra të nga mese juaj që dëshiron të përparoj në të mira apo të ngecë. Se cili njeri është peng i vepër së vetë, përveç atyre të djathëve, që janë në gjenete e i bëjnë pytje njëri tjetrit. Për kitazi me e u thonë, qka u soli juve në sekarë, Ata thonë, nuk kemi qenë për atyre që faleshin që bënin namaz, nuk kemi qenë që ushqenim të varfërit, dhe kemi qenë që përziheshim me të tjeret në pun të kota, dhe kemi qenë që nuk e besonim ditën e gjykimit. dhe risa na erde e vërteta dekja, e tanime atyre nuk u bëndobi në dërmjetësimi i në Po qka kishin ata që largoheshin prej këshidhës kuranit? Ata ishin si gomar të trembur, të egrë, që ikin prej luanit ose prej gjahtarit. Veç kësaj se cili prej tyre dëshiron të ti epi i liberi posaqëm i hapët i qartë. E jo, por ata janë që nuk frikson botës tjetër. Dhe jo, se aji kurani është këshidhe lartë e kush do këshlot me të. Po ata nuk mund të marrin mësim për ti, vetëm nëse Allah di, a i është i denjë për t'ju ruajtur dhe i denjë për falje më katërsh. Me hemë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. Betom në ditën e kiametit. Betom në shpirtin që është shumë qortuës. A me njeriu se nuk mund t'i të bojmë eshtrat e ti. Po, do t'i atë të bojmë duke qenë se ne jemi të Zotit ti a rikrijojmë si kanë qenë edhe majat i gishtave të ti, por njeriu dëshiron të vazhdoj edhe më tejnë më kate. Andaj dhe pyet, kur është dita e kiametit? At, e kur të meren sytë të parët, e të zëtë hëna e rësohet dhe të bashkohet djedhe e hëna, atë dit njeriu do të thotë, nga të iket. Jo, nuk ka strehim atë dit vetëm të zoti ytë është caku. A të dit njeri do të njët me atë që qoj para dhe me atë që la prapa. Po njeriu është dëshmitari vetë vetës. Edhe nëse i para qetë arsujetimet e veta, ti, Muhammed, mos shqipto atë kuranin me gjuën tënde për të nëzën atë me të shpejtë, sepse ne e kemi për detyr të ubimin dhe ledzimin e ti e kur ta ledzojnë atë ty, ti përci me të dëgjuar ledzimin e ti. Dhe pastaj është obligim i uni që ta shkoqisim atë. Jo, nuk është ashtu, por ju jeni që e doni të ngutshmen, dynjan, dhe e lini pas shpine atë të ardhmen, ahiretin, atë dit do të ketë fytyra të shkëllqyra, të gëzuara, që zotin e tyre e shrikojnë. Atë dit ka fytyra edhe të vërajda, që presin të thyet kurizi të shkatrohen. Jo dhe jo, po kur të arri shpirti në grob të fytit të gjoksit dhe thuat nga familje e afermit, kush do të shëroj dhe a i bindet sa i pondahet. E ti puqet kofsha për kofshe ti vështrisohet gjendja, atë të dit vetëm të zoti ytë shkohet. A i asë nuk vërtetoj atë që duaj, as nuk u falë por përkënjështroj dhe ktheu u shpinën dhe shkonte e familje e ti me fodulëk. Të është të afruar ty e keqja e tu afrav ose i mjeri ti i mjeri, edhe njëherë tu afruar ty e keqja, tu afrav. A mos mendo një riu se do të lije duke mos zën asgjë pa kurfar përgjëtsie. A nuk ka qenë aji në një pik uj që derdhet. E pastaj u bët gjak i trash, e aji e kryoj dhe e përsosi. Dhe prej ati i bëri dy loje, mashkullin dhe femrën. A nuk është aji, zot, i fuqishëm që i në gjallë të vdekurit. Me hemë në Allahut, më shiruosit, më shirëbërësit. Vërtet ka kaluan një periull kohore që njeriu nuk egziston të fare si një diçka i përmendur. Ne e kryuan për një ujtë bashkë dyzuar për të sprovuar atë, andaj e bën të dëgjojë të shoh. Ne u dhëzuam atë në rrugë të drejtë, ai do të jetë mirënjohës ose përbuzës. Ne për jo besimtarët kemi përgatitur zinxhir pranga e zjarr. Ska dyshim se të devotshmit do të pinë nga gota që përzgjirja brenda saj është nga kafuri aromatik është një burim për të cilit pinë robërit e Allahut dhe e bartin atë ku duan. Ata janë që zbatojnë përmtimet e tyre dhe i frikson një dit e dëmi i së cilis ka përmasat masat e mëdha. Ata janë që për hirtë të ti u japin ushqim të varfërve, jetimëve dhe të zënëve robër. Ne po ju shem vetëm për hirtë Allahut dhe për jush nuk kërkojmë do një shpërblim e as falendërim. Ne i friksomi dënimit Zotit të në një dit që fëtyrat i bënd të zymta dhe është shumë vështirë. Po Allahu i ruajt e ata prej shërit të asaj dite dhe u dhëroj shkëlqim në fëtyra e gëzim të madhë. Dhe përshkak sa ata duruan, ish përbleu me gjenet dhe me pet ka mëndafshi. Aty janë të mbështetur në koltuk dhe aty nuk shojnë as djedh, vap e as tëftok. Hijet e tyre të pemëve janë afër mbi ta dhe kalaveshët e pemëve janë të qasur shumë afër. Dhe atyre u bëhet shërbim me end dhe me gotat tej të tejdukshme. Të tejdukshme nga argjenti që ata shërbetorët i përcaktuan të jenë sa duhet të mdha o të vogla. Dhe u jepet të pina ty gotat të verës të përzier zënë gjëbil bim aromatike nga burim aty që quët selsebil, i lek në tëpim. Dhe atyre usidhen për shërbim djelmosha që për përher janë të tith, sa që kur t'i kundrosh të duken si margaritar të derdhur. Dhe kur të shikosh aty, shëj begatit të mdha e zotërim, pron pasuri të madhë. Kanë të veshura pet ka mëndafshit të hol e të gjelber, atlas, dhe të mëndafshit të trash, brokat janë të stolisur me bëllëzyk të argjend dhe zoti tyre u jep të pinë pijet të pastër. Ky është problemi juaj, sepse angazhimi juaj ka qeni pranishëm. Ne të shpallëm ty kuranin në intervale pjes-pjes. Andaj të buhu i durua shumë dheri në vendimin e zotit tënd e mos dëgjo as më katar as jo besimtar. Adhuroj zotin tënë më njëse mbrëmje dhe falu për hirtë të ti në një kohë të natës, mandej adhurej atë edhe natën më gjatë. Vërtet, ata i dhujtarët e duan shumë këtë jetë dhe e zën asë ditën e rënd që i pretë. Ne i kryuam ata dhe ne e përsosën kryimin e tyre e si kur të duam, ne i shdukim ata e s'qedhim të tjerë më të mirë se ata. Vërtet, këto janë një këshidhë e kush do e me rrugën që e qonë të zoti i ti, po ju nuk mund të doni gjë, po nëse do Allahu, e Allahu është shumë i dishëm, shumë i urtë. A i vetë që do e shtije në mëshiren e vetë, kurse për zullum ka përgatitur dënim të dhemshëm. Me emë në Allahut mëshiruosit mëshirë Pasha errat që fryen një pas një, pa ndërprer, që janë shumë të stuhishme e shkaktojnë furtunë. Pasha engjëjt që u është besuar shpërndarja e rreve dhe që i shpërndajnë dhe që ndajnë qartë të vërtetën nga e pavërteta, dhe ata që sjedhen shpallje libra të Zotit të pejgamberët, si arsuetim ose si vërrejtje. Ska dyshim se ajo që premtoni ka për të ndodhë pa tjetër. Kur yjet të shuhen, dhe kur qjedit të hapet, dhe kur kodrat të coptohen, dhe kur të dërguarve u është caktuar koha, e për cilën dit atyre u është caktuar koha, për ditën e gjykimit kur drejtësia e Zotit ndan të mirën nga e keqja, e ku e di ti se çka është dita e gjykimit? Atë ditë është katrim për ata që përgënjeshtruan. A nuk i kemi shkatruar ne popujnë më të hershëm? Dhe pastaj, taj, pas tyre, u ashtë të tjerë më të vonshëm. Në ashtu bëjmë e kriminelet. Atë ditë është mjerimi malë për ata që përgënjeshtruan. A nuk u kemi kryuar juve nga një lënk i dobet, dhe atë e vendosëm në një vend të sigurt, për deri në një kohë të caktuar, dhe ne bëm për caktimin e kryimit sa për caktuas të mirë jemi. A të ditë është katrim për ata që nuk e njohën fuqin tonë, a nuk e bëm ne tokën që në gjirën e vetë në të gjallë dhe të vdekur dhe në të kemi vën kodra të forta e të larta dhe ju dham të pini uj që u arshuan e tjenë. A të dit është mjerim për ata që përgërnjështruan. O thuat, shkonit e aji gjëhenemi që ju e konsideruat rrenë. Shkonit e ajo hije, mjegull, që ka tre dhe gëzime. Që nuk bën as hije, as nuk bron për e flakës. Aji gjëhenemi Hedhë gacat të mëdha si ndonjën kështjel, e që janë si të ishin deve të verdha shumë të shpejta. A të ditë është katrim për mohuesit. Kjo është një ditë që ata nuk flasin. Atyre asë nuk u lejot që të arsujetohen. A të ditë mjera ata që përkën njështruan. Kjo është dita e gjykimit u kemi të buar juve dhe të më pashmit dhe nëse keni ndonjë dredhi, atëherë bëni dredhira. A të ditë është katrim për ata që nuk besuan, dhe nuk ka dyshim se të devotshmit do të jenë në hije pranë burimeve, dhe kanë pem qëfar të dëshirojnë. Hani e pini shishëm e me endje për ata e keni vepruar. Ne kështu ishtë problem mirë bërësit. A të ditë është mirim për përgënjështruasit ju, jo besimtar në dynja, hani e kënaqoni për pak ko, sepse vërtet ju jeni rebel. A të dit është mirim për ata që më huan të mirat e Zotit. Dhe kur atyre u thuej, përkulluni, ata nuk përkulleshin. A të dit është mirim për ata që përgënjështruan. Pra, cilës fjalë, liber, pas këti, kuranit, i besojnë.